ka të bëjë me kreacionet e fundit të dizajnatorës Blerina Klokoqi Rugova, e cila i titulloi me emrin Dardana, duke sjellur kështu rreth 50 fustane. Mirpo cila ishte e veçanta e kësaj sfilate mode, e ndjekim bashkë materialin e radhës. E gjithë kjo hapësir, i gjithë kjo investim është bërë vetëm e vetëm për sfilatën e Blerina Klokoqi Rugova. E mërkura mbrëma, po prisë njerëz të rëndësishëm të sferave të ndryshme tek ne, politikan, këngëtar e dizenjator. Do të vinin për të parë koleksionin e ri të kreatorës Klokoqi, që po mbahen në lagjën Arbria në një fushë futbolli me ambient të hapur. Gjithçka ishte menduar para se të nisë nata. Rruga me tapet të kuq, ulset e mjaftueshme për të ftuarit, e deri tek skena që do të shfaqeshin modelet. Në krye të skenës ishte vendosur logo e kreatorës me drita ngjeshëm me klubët dhe pubët në vitet e 70-ta në botën perëndimore. Pista e defilimit ishte ndarë në 3 pjesë: fillimi, mesi dhe përfundimi i saj. Përballë ishin ulset e tëftuarve, teksa brenda ishte ndarë pjesa për tëftuar të veçantë, si Atifete Jahjaga, Ramush Haradina së bashku me Anitën, Nora Istrefi me Robertin, Evaldin Sahiti me të dashurën Editën. Gjithse ishin 47 modele, shumica nga Maqedonia, por një nderim të veçantë i u bë edhe një vajzë që do të prezanton të koleksion e fëmijëve, që nga to kishte edhe fëmijë me sindromin Down. Gjithçka u hap me një performancë të tifozëve të Kosovës, Dardanëve. Por për fillim, pak probleme ndriçim, e modelet s'mund të dukeshin me veshët e tyre mirë para të pranëshmëve. Sidoqoftë jetë, tëftuarit po shikonin me habi këtë show, ku po prezantoheshin kryesisht fustana solemn me ngjyra të buta verore e materiale dantel mëndafsh e mëndafsh të shkëlqyer. U prezantuan mbi 50 veshe solemne e përfund u la vello e bardhë që do ta mbyllte këtë fashion show. Normalisht si kreacioni më i vlefshëm ju dha edhe hapësira merituar, por jo gjithçka shkoi mirë me prezantimin. Modelja kishte probleme me peshën e vellos në të hecur, ko pas kohe ngeste në hapa teksa me fytyrën po bënte mimika që një modele nuk i lejohej. E po, sa për mësysh. Në fund u shfaqe dhe Blerina me një falënderim ndaj të pranëshmëve, teksa nga fëmijët e saj e të motrës së saj po pranonte buqeta me lule. Si gjithmonë ishte një prezentim jashtëzakonisht i mirë, ishte një show jashtëzakonisht i mirë dhe si gjithherë që për mua nuk është befasi, por edhe për të gjithë klientët e tjerë të Blerinës, nuk është befasi që të na befasoj për së miri me kreacione jashtëzakonisht kreative. Mirë shumë, pëlqej mas pari pëlqej fustanat shumë, si gjithmonë Blerina di me realizu. Fustana shumë bukra, edhe ideja ke shumë nice, organizimi, gjithë qka ke nivel duon. Ambienti pak ma ndryshe për herave tjera, koha e mirë, Dardanët që po dijun e shke mak ma ndryshe, edhe veç që dëshiroj suksesën të ardhën Blerinës. Kreacionet ishim pa dyshim shumë të mira, shumë të bukur, fustanet e gjithë qka ato gjemësut që kështë e bërë. Blerina e ka stilin e vetë që dalohet, dhe me thënë që edhe kur t'ja shetë dikujt vesh i ka ato ripat e holë në belë dhe me njerë din që është i kreacioni i Blerinës. Blerina është një njëzëve që ka shpirtin matë mirë që një onë, dhe me thënë është humanitare, është e mirë, është një mënë tonëve, kësar që ka nevojë, kështë që i uroj jetë gjatë dhe punë barë. Blerina, pse i dha emrin Dardanët kësaj sfilate, ka një filozofi më vete. Se kom qëjtë Dardani është koleksion se kufit e Dardani se rokin shumë a gjënë se sa Kosova vetë. Edhe na si edhe si shtetë, edhe na si brand, për du na më gjënu shumë a shumë të sa që jemi ka shumë momentin. Një kohë gjatë mbi një vetë punë për të arritur deri në përfundimin e kreacioneve që do të tëtë shumë, por nga erdi bashkëpunimi saj dhe shoqatës së fëmijëve me sindromin Down. Edhe ata e në pjesë e Kosovës, edhe është jë ndër komuniteti maj pa për krahu, ndër shta me thonë, edhe kërkesa ka qenë e tyne, edhe në sinon, në asë një moment asë nuk më dosh në mendu bile me depozu, edhe kina po pjesë të koleksionit tonë. Jo çdo fustan që u pas sonte do tjetë në shqitja, qëllimi kreatorës është që me një pjesë caktuar të tyre të tentoj që t'i lumturoj fëmijat.
Një pjesë e saj do të ketë fustana që kanë vesh fëmia do të jenë dhuratë për kibendit ton për ta. E pas filatës, dy hapa më larg në ambient hapur e ndryshim të butë po mbahej after party, ku të pranëshmit mund shërbeshin me pije nga më të ndryshmet.